Bashkia Lezhë, në bashkëpunim me institucionet vendore, Pallatin e Kulturës, Qendrën Kulturore të Fëmijëve Gjergjlacaj dhe shkollat, po organizon veprimtari të ndryshme me rastin e 10 vjetorit të shpalljes së pavarësisë së Kosovës. Është shkolla nënvjeçare Kosova e qytetit të Lezhës që ka hapur si parin e këtyre veprimtarive duke dhënë një koncert artistik me tematikë për Kosovën. Këngët, vallët dhe recitimet e nxënësve të kësaj shkolle janë fokusuar në përpjekjet shekullore e luftrat e drejta që ka bërë populli kosovar dhe mbështetja ndërkombëtare ka patur ai në çlirimin nga okupatori serb dhe fitorin e pavarësisë. O bija e vogël e globit të plakur, ti je aq e vogël sa një grad generali, ti je aq e madhe sa vetë pollëlla e Zotit. O trenica e demjashorit, zgjove shpirtin e shqiptarit për të lindur lule të reja. Po vite ti, më pritë Kosovë që ta shruaj mallin, hapi krahët të të marrë në gjithë, janë ndërro emrit këti mërgjitari. Kosovë, ti një dhimbje, dhe unë që ujte me gjakë, ti një lotët Kosovë që janë bytur me tasë sindete. Erda Kosovë, unë në gjirin tënë, unë jetim pa ty brigjeve të botës, brendive të muar si dalgë të razduar, vetëm në gjirin tënë, jeta ka kuptim. Si në qytetin e Lezhës, veprimtarit të tila kushtuar Kosovës po organizon në mjedise kulturore edhe në njësit administrative.